Të dashur miq, Fiona Rushiti është një akrobat e cila që nga mosha 3 vjeçare ka filluar të merret me këtë sport. Ajo ndërqëllimet e saj kryesore është që të arrijë lartësit, atë që nuk i ka bërë askush deri më tani dhe për këtë fakt ajo është shqiptarja e parë e cila ka synuar lartësi dhe ja ka arritur atë. Unë kam kënaqësin që këtu pranë meje e kam Fionën dhe do të diskutojmë më shumë rreth këtyre performancave kaq të jashtëzakonshme të cilat e veçojnë Fionën. Fiona, faleminderit që gjete kohë të jesh pjesë e emisionit sotëm për ne. Shumë faleminderit për ftesën, kanë kënaqësi. Atëherë më thash se ju jeni marrë që nga mosha që nga familja të më mirë me akrobacion. Flasim pak për fillimet e Fionës, si kanë qenë ato? Po, në fakt mua më gjeti profesori në moshën 3 vjeçare në një pemë, që e vogël kam qenë pak e çmendur. Dhe kështu vazhdoj pastaj gjithë rrugtimi, deri sa në një moshë të caktuar unë u shkëputa dhe vazhdova gjithë shka vetë. Do më thëmë prej atëherë, ti ke filluar të merresh me akrobacion? Po, që në moshën 3 vjeçare. Për të merë me këtë loj sportin, realisht duhet që me qenë ngogja e trime, e guximshme. Sa është kjo në sfidë për ju? Për sfidat në lartësi, pa tjetër që po, po që unë tani jam suar, nuk më bënë më përshtypje. Në fillim ka qenë pak e vështirë. Me u marrë me këtë lloj profesioni, pa dyshim e kam fjalën për familjen, nuk është shumë e lehtë me e pranu këtë lloj profesioni, sidomos për vajzat e tyre. Si e kanë prit familja dhe rriti shoqërisë në përgjithësi? Mami, babi, motra njerë nuk e kam pritur mirë fare. Më thënë, mami është ajo që e përjeton gjithë kohës pak më keqë, duke qenë që unë tani kam filluar dhe të mos vendos litar sigurie tek performancat që unë i realizoj në vinç, kurse shoqëria mua ma kanë vendosur titullin e çmendur Fiona edhe nuk ma hiqen atë. E sa shpesh ushtron Fiona në mënyrë që me pas performancat sa më të mira dhe me qenë trupi saj elastik? Fiona është gjithë kohës pothuajse në aktivitet fizik, pasi unë edhe lëviz në këmbë, pra unë çdo ditë, edhe ku më duhet të shkoj diku, unë jam gjithë kohës në këmbë, po për posë kësaj, jam edhe tek palestra e ekipit tim aty ku stërvitem për climbing dhe për gjërat e tila, përveç akrobacive që i bëj vetë. E ku e gjenë mbështetjen më të madhe, Fiona? Për të realizuar performancat në lartësi, pikërisht tek dy alpinist profesionistë të cilët kanë qenë përkraja ime më e madhe, mbështetja ime më e madhe dhe në qofë se unë sot jam këtu në intervjis me ty jam falë atyre dhe trajnimit që ato kam për me mua. Fiona, ju keni realizuar performancat ndryshme në ajër. Ndërto është edhe ajo në pavarësinë e Kosovës, ku ju në një farë mënyrë keni bashkuar, po thënë kështu, flamurën e Kosovës dhe të Shqipërisë. Si ka qenë ajo për ty? Në fakt, ajo ka qenë një ndër performancat më të vështira që unë kam realizuar, për arsye që ishte shumë ftohtë, ishte -8 gradë, kur unë kam bërë gjerimet. Por, ka qenë dhe një më të bukurat për mua dhe nuk pyeta fare asë për të ftohtë, asë për asgjë, kisha ndarë mendjen që do ta bëja dhe videa do dilte për pavarësinë e Kosovës dhe e bëra. Është një ndër performancat më të bukura për mua. Nuk e di në qoftë, po e kemi edhe pamje kur Fiona ushtron vazhdimisht. Por, Fiona, flasim pak për ngjitjen tuaj të fundit, e cila ka ndodhur, e cila është pra në Shqipëri, në urat më të larta të Shqipërisë, më saktësisht në atë të Burishtës, e cila ka një lartësi prej 50 metrash. Po, është ura e Bushtricës. Aktualisht, ajo është jashtë funksionet, dhe kjo është edhe synimi im që të rikthej në jetë pikërish këto bukuri natyrore, dhe të rikthej në kujtes të njerëzve. Një rol shumë të madhe luan edhe ekipi, cili është vazhdimisht me ju. Po, tek performancat në përmale, në përura, unë pa tjetër që kam nevoj për ekipin tim, sepse unë nuk mund të lidhen vetë, unë e kam të pa mundur, pra më duen dy alpinistë profesionistë që të bëjnë lidhen e Fionës, që Fiona të zbrejë si po është turët, dhe pastaj unë të bëjtë të gjitha lëvizet e mja akrobatike. Pra njerëzit shojnë Fionën, që bëna ato lëvizet e bukra, dhe thonë osa bukur Fiona, për nuk e dinë se sa e vështirë mund tjetë për ato që të bëjnë ato lidhet e mja atë. Pra shumë punë e loshme për pra ato ose këshu më duhet mua. E ta është regëm drejt, a ke pas në një rast kur i afru edhe ke ndje frikë ashtu? Je frikësu me thënë? Po, kam pasur në fillimet e mija pa tjetër se lartësia ka qenë edhe fobia ime me madhe, cilët më me kalimin e kohës se me hoqa, po tani nuk kam frikë fare. E ke largu definitivisht? Jo, nuk më ndjen më syri lartësien. Nuk më bëm për shtypje. E qka bën zakonisht para ngjitjeve?
se e përgadit vetën? Po thua kështu, moralisht. Realisht është e vështirë ta paramendosh, sidomos familjet e mbrojtëse. Po këtu është ndoshta dhe ajo që unë mund ta quaj të mirë për veten time, sepse unë nuk e mendoj fare asgjë, thjesht e di që do shkoj gjithçka mirë. Kam shumë besim te vetja ime, kam shumë besim te Fiona dhe nuk mendoj, jam shumë pozitive, nuk mendoj dot kështu. E tani të kthehemi pak tek arsyeja pse Fiona ka ardhur sot në Kosovë. Me 12 qershor do të na realizosh një performancë tjetër e cila vije për ditën e qëllimit të Kosovës. Pse keni vendosur pikërisht në këtë datë? Po, në fakt që mbas performancës së pavarësisht, unë kam premtuar që do ta bëja një performancë tjetër për Kosovën, duke qenë që pata edhe disa sulme mbas performancës së pavarësisht, të cilët bën edhe goxha. Zhurmë zgjodha ditën e çlirimit të Kosovës, duke qenë që dhe ajo është një datë shumë e madhe për të gjithë. Ju keni pas ulme nga ana e popullatës sërbe, kanë fjalën. Po. Dhe kjo është dhe arsyeja që zgjodha pikërisht këtë datë. E ke filluar me provat, si po shkojnë ato? Po, po, shumë mirë edhe me zi përpres nesër do xhiroj. Në datën 12 do dali video. E ku do të realizohet kjo performancë? Në Jezerc. Në Jezerc, po, në Jezerc. Në fakt, kam bërë një ndryshim të vogël, edhe qysh jam live të kjo që ta seroj. Sepse unë e kisha vendosur të gjithë lokacionin, pra vendodhi në Batlav, dhe në moment të fundit ndryshova që ta bëj në Jezerc. Okej. Nga gjithë kjo, periudhe juaja jetësore, cili do të jetë mesazhi juaj për të rinjt, për të rejat, ato që duan të merren me akrobacion apo të ndjekin edhe ëndrrën e tyre? Tani, duke qenë që unë kam kaluar shumë gjëra vetë dhe e di shumë mirë se sa e vështirë është që ti të përballosh të gjitha vetë, thjesht nuk dua që të dorëzohen asnjëherë, le t'ju kthehen të gjithë kundër, ato të vazhdojnë se do dalin gjithmonë mbi këto të gjithë. Pra, vetëm për t'i e gjithmonë edhe akoma më i fortë. Fiona, faleminderit shumë për këto informacione, ne do të kemi rastin, po besoj të flasim edhe më shumë në momente tjera, kur edhe do të realizohet edhe performanca juaj. Shumë faleminderit për ftesën, kënaqësi. Qysh ke reagu ti, basi që i morë zemër, ke i ratë farë komente që qka jo? Me thënë drejtën, se po mbje këtë drejtë ashtu. Okej, hajde, po ullë e bakës, se deshta me të pyte dhe për djemë si të dokë muzika, po mirë. Ah, më pëlqeu shumë, më pëlqeu. Tregom pak për komentet e gjithë shka tjetër e ka karakterizu qatë periud të mbas performatët. Në fakt, unë e mora me të qeshur, dhe i sa e pashu, bëbak situata serioze se shqiptarët filluan të këthenin përgjigje, komenteve dhe nuk përmerëshme vesh me njëri tjetërën, kurse unë të them të drejta nuk i kam pushtuar rëndësi pare, qërë do lojë gjëje që ato kanë thënë, sepse ato e cilësuan performancën time si provokim, por unë nuk kam thënë asë gjithë të pa vërtet, pra ne jemi një komp, kemi një gjuhë dhe një gjak dhe kjo është fakt. Kështu që, kështë për këtë? Le të vlasin qëfar të duan. Qërë të thonë qëfar të duan, ja, unë prapë e rëda, dani. Kjo performansë që do të kesh, qëfar mesajit do të ketë? Do të vazhdoj të ketë mesajin e njëjtë, apo do t'jetë diçka faktës më ndryshe? Pa tjetër, pa tjetër. Shqiptarët janë gjithmonë të bashkuar, bashkë për njëri tjetërin, edhe nuk e kthej una, këtu që ndojt e njëjtë. Okej, që do të thotë që Fionën kemi me pasë shumë shpesh në Kosovë, jo vesh për performansa, por për faktin që e pëlqen këtë vend, i pëlqen këta njerës, motrat edhe pëzri të rajtë. Shumë, është bërë si shtëpia ime, sinqerisht, sa herë që kam rrugë për Kosovë, nuk e divi me qefi më të madhë, me kënajsi më të madhë, dhe duha të thimë që të gjithë janë shumë mikëprica, nuk e di, jam e vërtet si në shpinë time. Jam në shpinë time, më sakë, jo si në shpinë time, po jam në shpinë time. Fiona, të regoam, për vendet i tjera të botës, keme ndu me realizu të qka të kësaj natyre, që fare kemi pas fatin me pa në Kosovë, Shqipëri? Po, do shkoj dhe në Tetovë, në Macedoninë e Veriut, pra po tek Shqiptarët. Suaj që do t'jesh me të njëjtën ti. Po, po i ka markë shumë në. Më pëlqena jo, kur them për Shqiptarët bashkë. I dua shumë këtë pjesë. Dhe të shojmë pas taj, qëfar të jetë shkruajtur, dhe bëhet me mjanë, qëpse dhe jetë sënimi
për një performancë jashtë, patjetër që unë luftoj që ta realizoj dhe sot. Nuk e vënë në dyshim këtë. Faleminderit shumë që ishe sot. Shumë faleminderit për ftesën. Tregon të pëlqyen djem se të bëra pyetje italiane ashtu unë. Po, muzika shumë e bukur. M'pëlqeu shumë sinqerisht. Bravo. Faleminderit shumë Fiona.